siç e dini, ngjarja e djeshme në katër gjysmë natë, natës, ka zëmëruar jo vetëm ne. Por thiken mas shpinët në ka ngul vetëm ne. Një komb pa teatr është i destinum me ken një komb i shkelun. Jo se nuk jena komb i shkelun, se jena komb i shkelun, se na shkelen të drejtat për dit. Një dit shem teatrin, një dit në rrafmit, edhe na vazhdojmë me duru, pas se na pasil kuren shumë të fort. Mu vjen ketë shumë për një gja. Trupa e teatrit Migjeni është në mosh tashma shumë e re. Dhe tu i kenë shumë e re, aja ka nevoj për shpresë. Unë që jam ma e vjetra e tyne, qëfar shpreset mundën me i dhanë kësa i rini? Qka mundën mundën me i thanë kësa i rini? Si mundën mundën me i ba këta të ri, me ardhë e me punu në teatrin Migjeni? Unë i kam vu shpadat kësa i punë prej dashnis, po se vritet edhe dashnia si qka ba i mram, unë këtë nuk e kam me mukur. Gjithmonë kam thani janë fjalë, por se bahen vepra prej një artistit, një vepër e tillë, vetëm ai momenti që m'del edhe në anër, ai momenti i shemjes, është njësoj si kur kanë shem kishat, se këta e kanë forcen dhe vullnetin me i shem kishat e xhamiat. Se në fund shpirtit tonë, me teatrin kanë shem një kish dhe një xhami, ku na shkojmë e falena, ku na shkojmë e lutena. E keqja madhe është vetëm rinia e teatrit. Ata nuk kanë shpresë, i kanë vra shpresën. Dënë zoti sa ma shpejt, që kjo shprejt zgjohet, po bashkë me ju, na kena nevoj me i dhanë shprejt sa tyne. Unë shpresoj që i rinia të pajtohet me teatrin e ri, sepse për mu nuk ka me u ba, sigurisht për mu dhe për brezin të më sigurisht që nuk ka me u ba, ose dhe në kjoftë se bahet e i teatr, unë jam krejt e binun se ka me përfunu diqa si teatri Anton Zako Qajupi që ashtë me të dhimët, që nuk njëhet se qa thu, se ashtë si nuk ashtë as kinema as teatr. Tana e pare e hedhun atje, unë i tham faliminderit Zotit që nuk bani rekonstruksionin e plot teatrit Migjeni, se në kjo caj do të kishte ban rekonstruksionin e plot teatrit Migjeni, teatri Migjeni nuk do t'ishte kjo që është sot. Ju e dini forcen që ka media, sepse jeni ju media. Krasa saj list e cila ka ken pra shemjes, ashtë edhe një list me disa zero mrapa që ashtë kundra shemjes. Kanë pas mundësime e bakte, dhe mës me i publiku e emnat tonë, se nuk i duke na mjaftushëm artista. Për me në gjithmonë, Robert Nërinika. Jam dakord se është gjigant, Robert Nërinika. Po është ma pak gjigant Roza Anagnosti, është ma pak gjigant Gulliem Radoja, e kam thane dhe diku tjetër, nuk e ma i me nëse ko, më është nga që janë shkodranë, nuk i duke në malësin e duhun, sepse janë, i kalojnë masat e malështisë së gjithkuj, artistat shkodranë cilët kanë themelua teatr, si të kanë shkel sparin në teatr, që nuk kam ma e mundu këtë të mërshme. Fakti që nuk kam ma, që di unë e kam anër e keqe. Unë mënoj se në gjithë shka duhet me fillu të teatri, si që fillon gjithë shka artistikisht, si që fillon gjithë shka me zemër ndorë. Teatri është me zemër ndorë gjithmonë, se jena në artista që dalim dhe ju ajapim ju zemërën, spektatorit. E unë mënoj, jashtë tanë politikave, populli duhet me uqu, populli duhet me e than fjallën e vetë, du të me thanë po është diktatura, sepse është vërtet diktaturë. Kam menu se deri të shtalë e na me fjallën po është diktatura, por se bëhet konkrete po është diktatura si sot. Unë nuk e di që kanë provu print tonë në atë kohë, por unë di me thanë vetëm që kanë provu në Bienade kur ka marrë Lajmin. Te e kena për Aleancën për teatr. Kjo proteste jona është për ta, është për ne. Ne në zonë e kuqe, dhe ne do të në lanë zonë të kuqe dërsa të kenë mledhjen Tiranë. Kjo nuk diskutohet. Ne nuk bajnë a zonë e gjelbërt pa u shu tana protestat. Sepse dihet që në kjo se Shkodra është zonë e kuqe, ne nuk në lanë me kalu të ura bëqalekot, edhe kështu që e shuinë, sepse gjysa e pjesmarëtve të tana protestave janë Shkodrantë. Atëherë kena me të zonë e kuqe për i këtë motive, jo për smumje. Unë për e dirame nuk kam ma fjallë, nuk egzistojnë asë një fjalli që mund të thamë për te për veqisaj. Si unë djemë në atë skenë, ajo skenë, faktikisht, ishte vërtet shumë e vështirë për me dhanë shfaqe. Ishte një skenë ku kishte nevojë për mu regullu, por unë mendoj që është një turp historik, kjo që ndodhi. Është një turp historik për çfarë syje, sepse ne po prishim një teatr,
të prishësh një teatr, do me thonë të shkatrosh një memorje, të shkatrosh një ndërgjegje, të shkatrosh një popull në atë që ai mendon edhe gjykon. Edhe unë jam, do me thonë, e indinjume, jo për faktin se u shkatrui një godinë, po për faktin si u shkatrui një godinë, për faktin çfarë ajo shkaktoi në shpirtrat e njerëzve, për faktin çfarë ndodhi brenda atyre, të cilët shpresojnë se një teatr mund të sjellë diçka të bukur. Dhe në këtë kohë, më falni për shprehjen, por unë mendoj se është koha e vdekjes së shpirtrave. Nuk ka shpirt më kërkush. Dhe teatri është shpirt. Teatri është jetë. Teatri është ajo që duhet të ndodhë çdo ditë edhe që duhet ta shohin të gjithë. Pse? Se jo se jemi në teatr, jo se jeta është teatr, por ne duhet të shohim atë që është e vërteta. Dhe e vërteta thuhet këtu, në këtë godinë, në këtë teatr, ashtu si e thon gjithmonë dhe si është thënë qysh nga antikiteti. Edhe s'mund të ketë vepra më të bukura se ato të antikitetit, që kanë thënë të vërtetën e madhe, të vërtetën njerëzore, të vërtetën që mund ta thotë vetëm teatri dhe jo politika. Në qoftë se hyn politika, atëherë gjithçka ka marrë fund. Ka marrë fund nga të dy anët. Ky akt i turpshëm, i ult, ky akt i pabes, që ka ndodhur me shemjen e teatrit kombëtar, është një akt tepër i ndinjus për gjithë ne artistat. Për gjithë artistat e Shqipërisë. Sidomos për komunitetin e aktorëve, për shumicën e tyre, do të thoja. Në botën e qytetërume, në Europë gjithkund, sigurisht që artistët janë pasuri kombëtare. Kështu i quajmë. Nërsa në Shqipëri duan që ti varrosin bashkë me muret e atij teatri që shkërmoqen duke mohu historinë e atij teatri, është një revolt shumë e madhe për ne duke pa atë artist se si i tërhiqnin zvarr policia, është një turp. Është një turp për ata që e bane këtë veprim. Duhet që të reflektojnë gjithë artistat, por jo vetëm ata. Duhet që edhe qytetarët të reflektojnë në këto moment. Është momenti për të reflektu të gjithë. Faleminderit.